E ndërsa vetëm disa kilometra larg zyrës kryeministrore, Ilir Meta ishte në pritje të vendimit për masën e sigurisë nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Kryeministri Edi Rama dhe presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen nuk bën asnjë koment për arrestimin e ish presidentit. Nuk do bëj komente për çështje gjyqësore, ne punojmë për reformën në drejtësi së bashku. Qysh se ne kemi nisur reformën drejtësi dhe ajo ka filluar zbatohet. Asun dhe as forca politike që unë udhëheq nuk bën komente për çështje që i takojnë drejtësisë. Me hapjen e grup kapitullit të parë themelore, zyrtare e lartë e BE-s premtoi se për gjatë mandatit të dytë të saj në krye të KE-s prioritet do të ketë zjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor. Ndryshe nga kryeministri Edi Rama që 2030-ën e sheh si vitin më të mundshëm të antarësimit të vendit tonë në klubin evropian, Ursula von der Leyen tha se do të jetë përmbushja e reformave që do të diktojë një datë dhe jo e kundërta. Shqipëria është në rrugën e durë për të bërë shtet antar i Bashkimit Evropian. Ne ndoshta do të hapim të gjithë grup kapitujt deri në fund të vitit të ardhshëm. Prandaj është arsyeshme që mos të ketë një datë dhe kjo varet nga merita e çdo vendi. Shqipëria është një vend që gëlihet në mëngjes dorë për dore me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse opinionet të caktuara vën në pikpytje reformat dhe për shkak të cilave ne ulëm në tryezë me Bashkimin Evropian, atëherë problemi nuk është as i imi, as i Bashkimit Evropian dhe i asnjë partneri tjetër. Pa përgjigje, presidenti i Komisionit Evropian ishte edhe për vendimin e gjykatës së seksionit të emigracionit në Rom, që i gjeti në shkelje ligjore qëndrimin e 12 emigrantëve në kampin e Gjadrit në Lezhë. Kujtojmë se Ursula von der Leyen është një prej zyrtareve të larta të BE-s që e mbështet marrëveshjen e nënshkruar mes dy kryeministrave të Italisë dhe Shqipërisë. Ne nuk bëjmë komente, por monitorojmë zhvillimet e kësaj marrëveshjeje dypalshe. Pas pjesëmarrjes në hapjen zyrtare të vitit të ri akademik në Kolegjin Evropian, mëngjesin e të njëjtës Ursula von der Leyen do të mbyllë vizitën dyditore në Tiranë me një takim me presidentin Bajram Begaj.